Analisti Ilir Demalia nuk do të mungojë as në edicionin e sondëm informativ në Ora News për të ndarë pak nga realiteti dhe aktualiteti atje. Sot Demalia, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në këtë lidhje drejt për drejt me Skype. Mirë mbrëma. Një debat i madh tashmë është ndezur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht për gjykatën supreme në SBA. Pas pensionit të Kennedy-t, duket si një mundësi e mirë që Trump të shuajë shumicën konservatore në gjykatën supreme të Amerikës. A është ky një konstatim i qëndrueshëm dhe sa i vërtetë dhe si është parë në opinionin publik atje? Unë mendoj se kjo nuk është një ndryshim i madh, sepse Anthony Kennedy nuk do të luajë ndonjë rol të madh. Tërheqja e tij, pasi ai nuk ishte një solid liberal, ai ishte njëri i rëndësishëm për gay marriage and abortion right. Në qoftë se do të zëvendësohet me një solid konservativ, do të ketë një impakt në çështje sociale, ku Kennedy ishte liberal dhe mund marrë një katë tjetër problemet sociale. Por Kennedy ka votuar gjithmonë si konservativ në çështjet e biznesit dhe në luftën e biznesit kundër punëtorëve apo qytetarëve amerikanë, ose në fushatët e cash issue. Kështu mendoj nuk do të ketë dhe një diferencë të madhe kë largimi i Kennedy. Dhe Kennedy ishte më shumë njëri liberal, si që thash, në çështjet sociale dhe jo dhe konservativ në çështjet e biznesit. Prandaj mendoj që kjo do të jetë një ndryshim që do të luajë një rol, do të ketë një impakt në kohën liberal vetëm për çështjet sociale. Pas vdekjes Scalias në 2016 dhe zëvendësimit tij me Neil Gorsuch, tërheqja e Kennedy dhe emrimi i tij si kandidat të mundshëm deri tani janë Brett Kavanaugh, former Kennedy clerk, një 53 vjeçar që është në listën e Trumpit, antarë gjykatës apelit dhe distriktit Fort Columbia. Është favoriti kryesor që ka shërbyer në administratën e Bushit dhe ka qenë, qoftë se e kujtohet, avokati i Kenneth Starr gjatë investigimit të skandalit Clinton Lewinsky. Këto mund të krijojnë probleme, sepse gjykata e lartë do të sundohet tashmë nga krahu konservativ, por nuk mendoj që do të krijojë në aspektin social, si thash, po jo në aspektin e biznesit. Zoti Demalia, nëse largimi i tij nuk bën diferencë, nga ana tjetër nuk ndryshon edhe balancat mes qeverive federale në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pse është provokuar gjithë kjo zhurmë mediatike? Dije, zhurma mediatike është gjithmonë kur ndryshon një gjykatë si gjykatë së lartë, dhe gjatë gjithë historisë gjykata e lartë ka qenë më shumë e krahun konservativ. Dhe këtu çështjet e biznesit, që thashë, dhe gjithmonë kanë qenë krahun e problemeve sociale, kanë qenë liberalet që mbanin këtë krah. Ndërsa në klimën e biznesit dhe politikës kanë qenë gjithmonë konservativ, kanë qenë gjithmonë në ujdi gjykata kushtetuese. Sigurisht, me këtë situatë kur republikanët kontrollojnë senatin, kongresin, shpinë e bardhë, marrin dhe një kontroll edhe më të fuqishëm në gjykatën supreme, nuk do të ishte gjë e mirë, po kjo është situata aktualisht. Megjithatë, zhurma mediatike është më e madhe se ç'duhet. Zoti Demalia, ndërkohë përveç Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tashmë e kuptuam të debatin e madh me gjykatën supreme, të cilën e lexojmë çdo ditë në mediat ndërkombëtare dhe ato amerikane. Ju keni qenë aktiv dhe gjithmonë keni mbajtur qëndrime edhe për aktualitetin në vend. Besoj ka tema të cilat ju kanë bërë përshtypje orët e fundit. Nuk e dëgjova pyetjen dhe njëherë, ju lutem. Po flisim për aktualitetin në Shqipëri, të cilit ju nuk i shkëputeni asnjëherë, po thoja, e komentoni dhe mbani qëndrime. Besoj kanë ngjarje, them, të cilat ju kanë bërë përshtypje gjatë orëve të fundit. Po, padyshim, çështja më e nxehtë deri tani është çështja e teatrit kombëtar. Jo e teatrit domethënë si trup teatral e aktorëve. Jo, mua kjo nuk më intereson fare. Unë mendoj që teatri në asë një mënyrë nuk duhet shëndet. Për ato që thonë është një godinë e vjetër e rënuar, unë mund t'ja tani në moment edhe këtu ku jetojë në Boston, ja, aty 200 metra më larkë, këndërtojë një godinë e 1700-ës, dhe më thonë e kanë prishur komplet nga brënda, kanë ruajtur fasadat dhe po e bënë ashtu si shka kjenë. Teknologia, teknika, sot
i arrin të gjëra. Këto janë arritur dhe vitë me para. Unë kam qenë Gjermani, në Lübeck, një qytet i rënuar komplet nga bombardimet e amerikanëve dhe angleze, e ndërtuan komplet ashtu si që ka qenë nga e para. Pra, kjo lidhja e arkitekturës, urbanistikët, është një vazhdimësi e lidhjes historike, trashëgimisë kulturore të qytetit. Dhe në qytetet e Europës perëndimore dhe në Amerikë, qytetet që thithin më shumë turist dhe që vendet më interesante janë pikërisht këto vende. Pikërisht këto vende, sepse kanë një histori. Dhe në këto vende, jo vetëm që i ruajnë godinën, po i ruajnë dhe mbrënda, dhe më thënë, mobilimin e ruajnë ashtu si që është, karriket janë këtu në një kafe këtu afër, që quhet First Bell, ku ka rënda jo çanga e parë për shpallin e pavarësisë. Dhe karriket dhe bari dhe gjitha janë të asaj kohë, dhe më thënë, ato nuk janë të asaj kohë, se janë prishur, janë 200 e ca vjetë, por ato i kurojnë dhe i bëjnë pashtu si që kanë qenë. Kurse ne, kemi shëmbur stadiumin kombëtar Kemal Stafa, që ishte jo vetëm një vepër e bukur e arkitekture, por ishte në harmoni me gjithë sheshin, ishte në funksion urban. Prishëm bulevardin me ndërtimin e dy kullave, duke ngritur Larsin dhe Enver Hoxha, kam thënë, dhe Enver Hoxha nuk e ka bërë këtë që po bën këta. Ai të paktën i ruajti kuotat dhe ruajti harmoninë e arkitekturës bulevardit dhe me komitetin qendror që ndërtoi. Kështu që teatri kombëtar nuk duhet shëmbet, nuk duhet lejuar shëmbet, dhe mua më vjen keq. Unë kam punuar në kino studio, ku kam punuar me qindra skenaristë, regjizorë, aktor, artist, ku janë këtës? Për qëfar i thënë këto vetës intelektuale? Përse rrinë këto e mqifën poshë fustanit grave? Apo për një lukë qorë që kanë hëngër? Apo për një pjesë kino studijës që kanë bërë copa-copa që kanë marë aty? Ku janë këto shkrimtarë të mdhejnë dërgjegjet e kombit që nuk thonë një fjallë? Për artin, për kulturën për bëhet fjallë. Zotit Demalia, për fund, sepse kemi dhe pak minuta dhe kohë televizive në dispozicion, mos ta lëm jashtë vëmendjes dhe një tjetër pikë rëndësishme, e cila po diskutohet zë shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tarifat e çelikut dhe nën produkteve të tjera mes SBA-s dhe Bashkimit Evropian. A ka ndonjë zhvillim në këtë drejtim? Ka pasur kritika të ashpra? Po, kjo çështje e tarifave, në fakt, presidenti Trump ka një të drejtë këtu, sepse marrëdhëniet deri më sot duke abuzuar me të globalizmit, nuk kanë qenë të drejta. Nuk kanë qenë të drejta në këtë drejtim, dhe me thanë që Europa i vinte kufia Amerikës për artikuj që ajo dërgonte në Europë dhe kudo. Kurse Europa e ka lënë të lirë, dhe me thanë që ato mund binë sa dëndë me shpimit. Dhe ato duke qenë se i kanë qmimet dhe më tullëta, duke qenë se Amerika është konsumatori mëj madhë, është tregu mëj madhë botëror për Europën, ato binin pa fundet gjithë fuqia vlerëse ishte këto në Amerikë. Në një kohë që Amerika, për të thënë drejtën, nuk ka nevojë se Amerika mund të jetojë dhe e rrëfuar në vetën e saj dhe i ka të gjitha brenda. Megjithatë, kjo mund të krijojë probleme në dy anët transitive. Për shembull, tashti që Trumpin depolizonjë, tani që Trumpin ngriti tarifat e aluminit dhe tekurit, Europa filloi të vejë tarifa në të gjitha produktet amerikane që i shkojnë në Europë. Ngriti tarifat për javën e fundit për shumë për bourbon, P&B bourbon, whiskin, për Harley Davidson dhe për Levis. Këto tarifa në rritje që bënë Europa, këto dhe të rritje qmimi konsumatorit për shumë javën e fundit, një shishe bourbon u rritë në Europë nga 35 dolar në 24 dolar. Kështu që e gjithë kjo luft ekonomike e trejt, do të kryoj dhe probleme duke qenë se rritin shmime, duke qenë se ekonomia, sidomos në Europë është një stanacion të ashtë dhe ka mjaft probleme, edhe migracionin, mendoj se do të kryoj probleme më të thella sociale në Europë dhe do të kryoj ndarje më të mdhaja të Europës dhe do të kryoj eksitet tjera në Europë dhe ardhme Europës bashkuar duke tepër e erë. Zotit Demalia, unë ju falenderoj edhe njerë për këto opinione me vlerë dhe natyrisht pikpamje interesante që ndatë me audiencën e Ora News-ës dhe sonte. Falemderit edhe njerë, Zotit Demalia.